Ju lajmërova dhe më herë dashur shikues në studio tani më e kemi të ftuarin e parë të emisionit mëngjesit për ditën e sotme, është Hoxha Labinot Krasniqi, i cili është Labinot Maliqi, më falni, kam dulë kjo Krasniqi, i cili është Hoxh në Xhamin Profesor Bedre Kamberi në Kryqëzat. Përshëndetje, mirë se erdhe Labinot. Përshëndetje, mirë se u gjeta. Është kënaqësi që të kemi në studio dhe faleminderit që për çdo fest, pothuajse për çdo fest, për çdo bajram, jeni pranë shikuesve të emisionit të mëngjesit. Dhe me fat bajramim. Faleminderit për ftesën, është nder për mua që të jem mysafir i juaj dhe kolegëve të juaj, dhe njëkohësisht edhe që të flas edhe para shikuesve të Klan Kosovës, një medium i respektuar dhe serioz dhe profesional, ku edhe shfrytëzoj rastin që t'ju uroj festën e bajramit të gjithë besimtarëve musliman. Shumë faleminderit. Atëherë po e nisim më njëherë me Fitr Bajram. Çka nënkupton Fitr Bajram? Na tregoni më shumë për edhe për emrin dhe për festën e Fitr Bajramit. Fitr Bajrami pra vije si festë pas një muaji të plot agjerimi, që është muaji i bekuar i Ramazanit. Fitr nënkupton natyrshmëri dhe me urime Fitr Bajrami nënkuptojmë urime rikthimin në rutinën e zakonshme apo në natyrshmërinë që e kemi patur para Ramazanit, që nuk kupton se Ramazani e ka ndryshuar pak a shumë rutinën e ushqimit, rutinën e gjumit, e kështu me radhë, dhe tani por i kthehemi në rutinën e mëhershme, apo në natyrshmërinë që e kemi të natyrshme ta jetësojmë si në aspektin e gjumit dhe ushqimit, e kështu me radhë, që dallon pra prej një programi të sistemuar që kufizan muaj i bekuar i Ramazanit. Shumë dëgjoj prej atyre që kanë agjëru gjatë këtij viti që thonë edhe disa ditë po du me përsill Ramazanin. Është obligative si shpjegohet kjo edhe në përmes fes? Përsjellja e Ramazanit bëhet me 6 ditë, tani në kalendarin hënor islam, tani vetëse është dita e parë e muajit Sheval, që muaj ky që vjen pas muajit të Ramazanit. Ka thënë profeti Muhammed, bekimet e Zotit qofshin për të, ai i cili agjëron Ramazanin dhe përcjell atë me 6 ditë të Shevalit, llogaritet tek Zoti sikur të ketë agjëruar tër vitin. Wow. Pra ne dim se Zoti madhërum një vepër të mirë shpërblen minimum me 10 fish, prandaj një muaj i tër i Ramazanit shpërblehet me minimum 300 ditë, ndërsa 300 ditë agjërimi. Dhe njëkohësisht edhe nëse ja bashkangjesim edhe me 6 ditë të Shevalit, atëherë është problemi sikur të kemi agjëruar minimum 60 ditë. Dhe kalendari hënor islam nuk ka më shumë se 360 ditë të vitit. Pra këto 6 ditë të Shevalit janë sunet, nuk janë obligativ apo farz siç e quajmë, pra nuk janë obligativ prej Zotit, ata cilët dëshirojnë të agjërojnë mund të agjërojnë për brenda këtij muaji, mund të agjërojnë njërën pas tjetërës, apo vetëm të hënën dhe të ejten, dhe ndërsa ata cilët nuk kanë mundësi të agjerojnë, apo nuk duan, nuk kanë dëshkim dhe nuk merën në logari prej Zotit për mos agjerimin e 60 ditëve të Shevalit. Mirë, si ka qenë këj muaj në gjamin ku ju punoni, në gjamin e profesor Bedre Kamberit? Ka qenë muaj feste, apo jo, me shumë aktivitete, së këtë muaj... kimi po, kështu gjitha gjami, gjitha ndenë, mundu me pas sa më shumë aktivitete dhe me qenë sa më afër qytetarëve. Me të vërtet, këtë muaj bekum i Ramazanit ka qenë shumë i gjallë, jo vetëm në gjamin tonë, po në gjitha gjamit në Republikën e Kosovës, edhe përka numri i madhë i besimtarëve që e shojmë së është rritur me dallim për viteve të më parshme. Gjatë këti muajt bekum të Ramazanit kemi parë të ri që janë bashkuar për herë të parë gjamive tona, por edhe shumë të ri cilët kanë filluar rishtazi të agjërojnë Ramazanin. Në gjamin tonë kemi pasur një muri aktivitetesh të ndryshme, të larmishme. Kemi shtruar iftarë që nga dita e parë e muajt bekum të Ramazanit deri dje. Ka qenë një numër i madh, ofër 4000 agjëruesi kemi pasur për gjatë tërë muajit Ramazan. Pra çdo ditë ka pas iftar në xhamin tuaj apo jo? Po, domethënë kemi shtruar iftar. Është shtrimi i iftareve në xhamin tonë, tashmë është tradicional gjatë Ramazanit, që nga viti 2017 shtrojmë iftare çdo ditë gjatë tërë Ramazanit. Pra edhe këtë muaj që sapo e lam pas, kemi shtruar iftar
që nga dita e parë dhe gjatë tërë Ramazanit. Iftarët tona janë mbuluar financiarisht individualisht nga besimtarët, shqiptarë, praktikues dhe jo praktikues të besimit islam, cilët jetojnë në Kosovë, por edhe ata në Mërgat, ku dhe shfrytëzojnë që ti falenderoj dhe ta lutë Zotin që t'ua pranoj gjithë ato kontribute dhe t'i shpërblej. Po ashtu kemi pasur një tend të vendosur në oborën e xhamis tonë, tend kjo e cila na është mundësuar nga komandanti i kombit amerikan Bonstil, dhe tash është viti i dytë që komandanti i kombit amerikan Bonstil e ofron këtë tend për ne. Po ashtu kemi pasur edhe disa iftare speciale, siç është edhe iftari në ditën e 26 të Ramazanit me 17 prill. Patëm një iftar pak më special, ku ishte iftuar Kryeministri i Republikës Kosovës Albin Kurti, ambasadorët e Quintit, ambasadorët e rajonit, përfaqësues nga KFOR-i dhe figurat e ndryshme, cilët na nderuan shumë me ardhin e tyre. Po ashtu edhe dje kemi pasur një aktivitet bamirësie, ku i kemi shpërndarë mbi 400 pako ushqimore tek shumë familje nevojtare, duke i përfshirë ato familje që kanë fëmijë autik, familje cilët kanë fëmijë me sindrom Down, shoqatës invalidëve dhe veteranëve të luftës, familjeve të personat... Familje shumë nevoja. Po, po, absolutisht. Dhe kë aktivitet bamirësi u bë mundshme, falë donacioneve dhe kontributit të shumë besimtarve të cilët frekuentojnë xhamin shqiptare në Sydney të Australisë. Shohim që krerët e shtetit pothuajse çdo vit janë pjesë e xhamisë suaj, të cilët vijnë për të bërë iftar, të paktën një iftar për të bërë me qytetarët që frekuentojnë xhamin apo jo, sepse kemi pa edhe përvojat e kaluara. Keni marrëdhënie shumë të mira me ta? Është një raport i mirë me përfaqësuesit me politikë bërësit në Kosovë, por njëkohësisht edhe me korin diplomatik që i kemi në vendin tonë, dhe shfrytëzoj rastin që edhe t'i falenderoj se cilin prej tyre për kontributin që kanë dhënë dhe po japin për shtet ndërtimin e vendit tonë dhe për lehtësimin aspiratave drejt BE-s që ka vendi ynë. Dhe tani kemi marrë edhe liberalizimin, pothuaj se është marrë një vendim, që në fillim vitit tashëm kemi edhe liberalizimin e vizave. Shpresoj që të shfrytëzohet për hajër dhe për të mirën e shoqërisë tonë, veçanti të rinjve tonë dhe të rejave tona. Por edhe shpresoj që së shpejti edhe Kosova të antarësohet në Këshillin e Evropës, diçka që i ndihmon Kosovës që të forcohet edhe më tej politikisht dhe të njëhet edhe më tej ndërkombëtarisht. Xhamia jonë pra është ka një përparësi se kemi pasur ndërmjet me presim shumë figura të ndryshme vendore dhe ndërkombëtare, por edhe njëkohësisht kemi një raport shkëlqyeshëm edhe me bashkësitë fetare që kemi në Kosovë. Shumë mirë. Po ndalemi edhe pak tek aktiviteti, sepse janë zhvilluar shumë aktivitete të ndryshme, sidomos gjatë muajit Ramazanit. Sa ka qenë muaj i vështirë dhe sa ka qenë muaj i lodhshëm, sepse njëkohësisht dhe duke agjëruar dhe njëkohësisht duke bërë edhe punë ekstra. Po, shiko, ne profeti Muhammed, bekimet e Zotit qofshin për të, ka thënë se çdo vepër e mirë që bëhet gjatë Ramazanit shpërblehet shumë fish më shumë se sa veprat e mira që bëhen jashtë Ramazanit. Natyrisht se kjo na nxit që ta shtojmë intensitetin e veprave të mira gjatë këtij muaji të bekuar të Ramazanit, prandaj mjafton që t'ja bëjmë qartë dhe vetes se për kë po e bëjmë gjithë atë mund, atë lodhje, atë sakrificë. Prandaj gjithçka bëhet me dashuri, edhe kur një punë bëhet me dashuri për hatër të Zotit, natyrisht se pavarësisht që mund të ketë lodhjet e tjera, por shijohet maksimum. Ju thatë më herët që ka fillu të rritet edhe numri i personave, i qytetarëve që janë bërë pjesë ose vizitojnë ose e praktikojnë qoftë faljet, lutjet në xhami. Sidomos nga të rinj, po ashtu jam është rrit numri dhe atyre që kanë agjëruar për këtë vit. Pse mund të themi që kemi një numër në rritje?
Apo kemi generatat i reja që ka në ardhë? Ashtu është, po. Po që ka, kemi 95.6% kjo shoqëri i përket besimit islam. Po. Edhe feja islame nuk është një feje re tek shqiptarët, ne kemi më shumë se 6 shekuj këtë fej, ku edhe shoqëria jonë, si në Shqipëri, si në Kosovë, dominon besimi islam. Prandaj, gjeneratat e reja, natyrisht se vinë prej familjeve që i përkasin besimit islam, dhe natyrisht që jo pse i përkasin prind një besimit caktuar, duhet pa tjetër ta merë edhe fëmiju, mirë po mirësia që e ka islami, natyrisht se përkën me natyren dhe natyrshmërin e njëriut, prandaj është besim i lehtë, e po që se vetëm pak e shijon, nuk mund t'i ndahësh më, për shkak se është ushqim për shpirtin, e natyrisht që kur njeriu është i unt për një ushqim të caktuar, në momentin që e shijon, nuk i shmanget më atij ushqimi. Ashtu është edhe për ushqimin e shpirtit që është adhurimi dhe mbajtja e raporteve të vazhdueshme me krijuesin e gjithësisë. Siç është namazi njëra prej mënyrave më të mira për ta ushqyer shpirtin dhe për të mbajt kontakt me atë cili na ka krijuar neve dhe gjithë këtë univers të mrekullueshëm. Dhe ne e shohim se të rinjt dhe trejat tona janë të kënaqur dhe shijojnë besimin e tyre. Dhe është shumë mirë për shkak se njeriu kur lidhet me Zotin ka vetë besim të mjaftueshëm, nuk bie në depresion, nuk bën vepra të pahishme, nuk flet fjalë që nuk i përkasin apo mund ta lëndojnë dikë. Për shkak se mbajtja e lidhjes vazhdueshme me Zotin e bën njeriu të kujdesshëm edhe në vetmi edhe në shoqëri. Me që shohim rastet shumë ta që kemi probleme të tilla, po vuajmë shumë nga shëndeti mendor, jo vetëm ne në Kosovë, por gjithandej në vende ndryshme dhe këto e bën gjithçka madje edhe zhvillimi tepër të teknologjisë, koha e Covidit, kemi po edhe raste ndryshme që kanë ndodhur edhe gjatë muajit shenjtë të Ramazanit gjithandej, sepse nuk dua ti përmend ndoshta në ditë feste, por duhet të përqojmë edhe mesazhe pikërisht në këto ditë që mos të jemi të mirë apo mos ta respektojmë njëri tjetrin vetëm në festa dhe vetëm muajt shajnë të Ramazanit, por të vazhdojmë edhe në pjesën tjetër të mbetur të vitet, edhe në 11 muajt të tjerë. E vërtet. Edhe këta e ka edhe për qëllim edhe vetë Ramazani. Ramazani nuk, si me thonë, karakteristike Ramazanit nuk është që ta shmangim ushqimin dhe pijen, vetëm ushqimin dhe pijen gjatë Ramazanit, pra një agjërim vetëm nga ushqimin dhe pija, por tjetë një agjërim gjithë përfqërës me gjitha gjymtyrët tona, në mënyrë që pastaj të forsohemi mirë në Ramazan, në mënyrë që në 11 muajt e tjerë të fillojmë të jemi të kujdesshëm me gjitha gjymtyrët tona, të mos ta lëndojmë askë, dhe të jemi të vazhdueshëm në vepra të mira dhe të sjellshëm me njerëzit, të jemi prej atyre që bëjmë durim, e ruajmë gjuhën, e ruajmë shikimin, e ruajmë zemrën dhe nikosisht e ruajmë edhe rrethin dhe familjen. Prandaj, besimtari musliman e ka për obligim jo vetëm që të falet, jo vetëm që të agjëroj, jo vetëm që të jap zekat, të shkojë në haxh, por mbi gjitha të ketë sjellje të mirë dhe shumë të mirë, sidomos me familjen e tij e pastaj me shoqërinë, kolegët dhe me rrethin që e rrethon atë. Për shkak se nuk mjafton që ta fitojmë shpërblimin e Zotit vetëm duke qenë të mirë me Zotin. Thot profeti i Zotit, bekimet e Zotit qofshin për të, më i miri për jush, tek Zoti është ai i cili ka sjelljen më të mirë. Prandaj, kjo duhet jetë edhe një garë, se cili prej nesh kemi sjelljen më të mirë me njëri tjetërin. Për shkak se edhe në përmjet sjelljes së mirë fitohet gjeneti, edhe në përmjet durimit fitohet gjeneti, edhe në përmjet një fjale të mirë qoftë, shumë e vogël, shumë e pakët, shumë e shkurt, mund ta fitojmë gjenetin e Zotit, knacin e Zotit. Prandaj, me gjitha mundësi që i kemi, qoftë me fjalë të mira, me vepra të mira, në raport me njerëzit, në raport me Zotin, duhet ta synojmë shpërblimet e tij. Shumë sigurisht zbehet ndonjëherë kjo toleranca në mes qytetarëve, në mes familjeve shpeshherë, shoqërisë dhe po ashtu një farë zbehje respekti, sepse po e fusë këtu dhe këtë kohë në zhvillimin modern që paka shumë edhe e ka ndryshu jetën dhe ndoshta nga ka bu pak më agresiv.
dhe si të qetësohemi, sepse më përbërvojmë të japë mundësi dhe këshila shikuzve që nashojnë në këto momente. Mes ju, duke ju shfrytzu juve. Zotë i madhërum, ne ka kryu tre komponente në trupin tonë dhe duhet t'ju shemë ato. Po që se i lëm pa ushimin e vetë, njëri ju devion, njëri ju degenerohet, njëri ju del prej sistemit dhe bëhet edhe i padobishëm, por ndoshta nga njëherë edhe i rrezikshëm për të tjerët. Mendjen duhet ta ushqejmë dituri, për atë edhe Zoti qysh në fjalën e parë që na drejtohet në Kur'an, nuk thot faluni, nuk thot agjeroni, nuk thot kryeni haxhin, nuk thot jepeni zekatin e kështu me radh, po thot lexoni. Fjala e parë e Zotit që na drejtohet neve si krijesat e tij, thot lexoni me emrin e Zotit juaj i cili ka krijuar çdo gjë. Sepse një njeri i cili lexon e para një Zotin më mirë, e një vetveten më mirë, është i kujdesshëm me vetveten, me familjen, me rrethin, është i kujdesshëm me kolegët, është i kujdesshëm edhe me punëdhënësin, edhe me punëmarrësit, e kështu me radhë. Një njeri i cili është i ditur, ka urtësi. Një njeri i cili është i paditur, ka ignorancë, ka eufori, dhe mund të kaloj lehtë në ekstremizëm dhe të bëhet i padrejt, apo t'ju bëj padrejtësi të tjerëve. Prandaj, mendoj që prej gjërave që njeriun e kompletojnë apo e përmbushin, është që t'i rri gati vetvetes e ti duke ju ushqyer këto tre komponente, në mënyrë të vazhdueshme, ta ushqej mendjen e ti me dituri, ta ushqej trupin e ti me ushqimet dhe pijet që janë dobishme dhe i ka lejuar Zoti, duke mos i tepruar asnjëherë, sepse teprimi i bën dëm trupit. Çdo gjë që teprohet është e dëmshme. Prandaj edhe gjërat që janë në parim të lejuara, apo që se teprohen, kalojnë në dëm apo mund bëhen diçka të ndaluara. E po ashtu ta ushqejmë edhe shpirtin. Ashtu siç nuk bën ta lëm barkun pa ushqim, pa ngrënë dhe papir për një kohë të gjatë, ashtu nuk bën ta lëm edhe shpirtin pa ushqimin e vet, për shkak se në mungesë të ushqimit të shpirtit njeriu nuk ndihet rahat. Njeriu bjen lehtë në depresion, bjen lehtë në një pozitë palakmueshme dhe në një gjendje të papërballueshme dhe ka vështirë ta menaxhoj. Prandaj është mirë që raporti me Zotin, që është krijuesi jon, krijuesi gjithë këtij universi, kaq precis dhe kaq të mrekullueshëm, duhet jetë i vazhdueshëm. Po qëse e kujtojmë Zotin, e adhurojmë Zotin, kjo është i kontribuan ushqimit shpirtëror. Edhe pse dhamë mesazhe dhe këshilla gjatë gjithë kësaj interviste, do doja për fund dhe një mesazh për gjithë ata shikues që po na ndjekin në këto momente. Ju uroj edhe një herë që të kenë një ditë festive, një ditë me të gjallët, duke mos i shoqëruar vizitat ndaj të vdekurve në mënyrë që të mos përzihen emocionet në këto ditë festive. Festat kanë bënë për të gjallët dhe të shkëmbejnë sa më shumë urime, dhurata, vizita me njëri tjetrin, për shkak se kjo fest sjell ngrohtësi, sjell dashuri, i zbut zemrat, të vizitojnë familjet, hallat, tezet, dajallart, axhallart, motrat, vëllezërit e kështu me radhë. Dhe njëkohësisht ju uroj çdo të mirë dhe Zoti na ndihmoft të gjithëve. Faleminderit shumë. Çdo të mirë ju urojmë dhe ne juve dhe urojmë që të kaloni sa më mirë edhe gjatë kësaj feste me gjithë vizitorët që vinë familjen tënde, të afërmit tu dhe po ashtu qytetarët e Kosovës që marrin çdo herë këshilla dhe janë çdo herë pranë xhamisë ku ju punoni. Faleminderit shumë. Ju uroj punë të mirë. Faleminderit. Dashikues, është koha tani ta presim në